E moshuara grabitet dhe dhunohet zbulohet shumë e madhe që gjendet në çantë, zbardhen detajet. Një grua e moshuar ka rënë prej një grabitje mes ditën e smërkurës në Greqi. E moshuara ndodhej në një bank në Selanik kur një person i është afruar duke dhunuar dhe më pas duke i parë çantën me para. Më pas, autori është larguar me vrap nga vendi ngjarjes, raportojnë mediat greke. Sipas raportimeve, në çantën e të moshuarës kishte një shumë prej 14.000 eurosh. Autoritetet greke po kryejnë hetimet për ngjarjen, ndërsa autori është ende në arrestim.